Krijojmë mundësi edhe për çiftet e reja. Pra, nëse ti për i martuar je, për shembull? Nuk je i martuar. Po e dashuron atë vajzën që nga në krah apo nuk ja ke thënë akoma? Mirë. Gjeje kurajon, thuaja, ja ajo tani po kthen kokën andej, thotë: "Shyqyr që ta thash unë ty, se ajo ka kaq kohë që po pret edhe thot, thuaje, thuaje, thuaje." Thuaja, dilni për një kafe, dilni për një kafe, mos i koprac, jepi dhe një lëng portokalli, pastaj ashtu si padashje thuaj: "Do të shkojmë për darkë?" Ajo do pranoj, se e shoh nga sytë që mezi po pret, dhe nëse në fund nga gjithë ky proces ju do vendosni të bëheni një çift i ri, ne për çiftet e reja, çiftet e reja do jenë pjesë e këtij programi dhe do përfitojnë nga këto kredi të lehtësuara. Dakor?